Jasminën. Tani e këtë fundi dhe shpëton, por nuk do të thotë që fundit është më i lehtë për të bërë, sepse duhet marrësh në telefon Olca Muhametin dhe duhet t'i thuash që do futesh sërish në përputhen që të krijosh një njohje me Remilin për të bërë Delozi Edën. Po nëse nuk e hap, po e merr dënimin. Jo, po. Deri tani si jemi? Po të hap telefonin se një pikë para. Sa jo është pikant. Po po sa hapim. Se kishim ne, nuk quhet pra Remili. U qyqa. Me për të qelon dhe idën. Lutemi që ojtë të hapë telefonin. Po seriosisht, të bërë seriosisht. Po bërë, më bërë mishin. Ashtë e përsi. Përsi. Se s'ta hapi një njëri telefonin. Të marë mami. E... Iku, iku kjo mua betë. Shiko, iqe dhe telefoni dhe mikrofoni së të bëmë pisë. Po të marri dikë tjetër. Jo, ota. Do pët vare. Jepi Arber, baj mikrofonin. Jo, lutëm. Unë najta preciz, konsideroj që du është marrë. Jo, shiko, së në një parë. Jepi Arber, jepi. Unë herë në parë të ozë ashtu të barë dhe ti së gjithë asë njërë nga të. Po që kemi shohë që se zjefe të... Jepi Albër! Bjeri pra. Mos me hitë nga ftyra, hitë nga ftyra. Hajde, hajde, jepi Albër! Hitë të mamë! Hitë të mamë! Jasmina, Pina, Pina! Është pyetja e fundit për ty, dhe kjo ndanë nëse ju fitoni apo jo. Mirë? Albër! Muzika sot është bërë shumë të lavam. Kjo është deklarata jote që ke shprehur para disa kohësh. Kush artist sot si pas teje po bën muzikën më të lavam dhe që duhet të heqë dorë nga tregu muzikor? Në e thua ti një emër. Ti këtu të si do hash gjitha të dënime se s'ke për të përmon një emër. Hajde zbë Jasmina. Emër. Unë them ha dënim. Për goditin e rëndë. Jo, jo, du për njëtër. Hadi, Jasmina. Jo, jo, fitoni gjithë e qi. Jo, fitoni gjithë e qi. Jo, do e tem një emë. Ti do t'i është profemrat. Unë jam shumë dakord. Fitojmë e t'ja emën për qef. Ne pita, do hajt e njëme për dojme. Një sekund, do fot emën pasaj do e godas. E rëndësishme që t'fitojmë ekipa. Fitoni dhe me spektakle, ma një hajt. Që emri që është tani në këtë qaste bardhe. Qartë, mendimi jo. Shtore me bardhin ti. Jepi Jasmina! Ore, është mendimi ti, se jo, jo, bardhin e kemi gjanë neve. Jasmina! Jasmina! Bravo! Do! Jo! Pa shemi, pa shruta, ajdo Graciano se na duesh. Dhe kështu, e mbyllim me fitoren e Hëna Sëri! Falim derit, Jasmina! Ishte trajtësit, ju kishim në studio, Arber ty, kam frikë të të prek, i ku Arber, në e la studion fare.